Grida Duma dhe Ervin Saljani kapen mat në jatë. Ish deputetja Partisë Demokratike tashmë moderatorja televizive Grida Duma është filmuar duke drekuar në një jahtë ankoruar në Sarandë. Në video në publikuar nga mediat shihet qartë teksa Saljani shërbehet nga një punojse dhe më pas drejti shkon Grida. Një lidhje intime mes të dyve është përfolur shpesh në disa media pas publikimit të disa mesazheve telefonike për të cilat thuaj se i përkisnin bisedës mes dy deputetëve aso kohe. Vetë protagonistët e videos më poshtme nuk kanë komentuar kur për një marrëdhënie mes tyre.